Doktor Gjoni, Hajde, doktor Afrimi. Do shesim thu Volga, do shesim apartament si shtëpi private, që do të thotë, ky apartamenti këtu, është kat i parë, është me avlli, shikoje pak, ka këtu Si shtëpi private, Afrimi. Ka këtu si shtëpi private, vlla. Shikoje pak. Gjithë këtë balkon. Tashti, do ta ndjekim me vëmendje gjithë se si është e organizume. Shiko, çmimi është 160.000 euro, e keni me dokumenta. Doktor Gjoni, Hajde, doktor. Do ta kapim, do ta çojmë blesin direkt në noteri. Direkt përpara E di noterit. pse, e di pse. O si shtëpi private, mo Bobi. Po, ka hyrën veçantë. Shikoje, Këtu është balkon. Ja ka porta shkolla e Gjergjit, e? Të vogla. E, jemi pa harru, jemi në gjithë me kish kirurgjinë. Ish kirurgjia, ja. Qa është e Shkolla, shkolla, shkolla e ka pas shkollë Gjergjit. tani. Shkolla e Gjergjit. Se kjo është shkolla e Gjergjit, jo? Po shkolla greke thonë. Mos ma ja, shiko tash. Ej lere file. Kjo shtëpia është e mirë investume. Pra, shko ke noteri, bo dokumentat dhe ky quhet investim i sigurt. Në rast se ti bosh pronar i kësaj shtëpie, 500 euro është qiraja këtu. 500 euro. Që të shkreta, po? T'ja tregojmë pak dhomën e gjumit, doktor Gjoni. Tu kemi me dy shkallë dhomën e gjumit, ka dy krevate. Dollapin e shtruar me parket, parket i mirë, e? Shiko, doktor Gjoni, se harrova. Po. Është dubleks. Dubleks është. Një dhomë gjumi e ka poshtë, një dhomë gjumi e ka lart. Ja. Kështu që tani na ndiqni videon, unë me doktor Gjonin do t'ja paraqisim Me detaje. Do t'ja tregojmë gjithë sipërfaqen. Është rreth 90 metra katror Me gjithë oborrin. me gjithë oborr. Hajde doktor Gjoni, të 75 shikojmë pak. Ma jep mu pak kamerën. Shkallën, ja u ke shkallët. Shit. Doktor Gjoni, hec pak. Hajde, po, po. Ec të fal Krishti, ec. Opa. Tashi, tu në shesh, tu kemi një depo. Aha. Ka një magazin shfrytëzohet, ka lavatriçen, e shfrytëzon për gjithçka. Po. Banja është e madhe apo? Shumë e madhe, ujë 24 orë. E ka me dritë natyrale, e? Me, po. Gabina dushit veçantë. Aha. Futemi këtë dhomën e çiftit. E shtruar me parket dhe kjo. Parket i shtrenjtë, jo do si do. Po. Kravati dopje, me dollap. Dritare ka ndaj, e ka me grila. Doktor Gjoni, një pyetje prapë, një pyetje teknike. A bë 500 euro qiraja këtu? Ka të vogla me 500 sipër, jepin qira. Hajde ka zënë edhe pak oborrin që t'ja mush menën robëve, që të kuptojnë që është si shtëpi private. Kanë televizorin, minibarin, Aha. kondicionerin. Është e investume me pak llafe, dhama gjumit, urdhëroni çuna, mos mi mani para në për kavanoza. Është pak jem privatësi ta. Shiko, shiko. Tu kemi sistem chiller, Sistem chiller. he? Punime grafjata nga jashtë. Pra deri këtu, Po, dhe, punime grafjata. prit doktor Gjoni, prit. Deri këtu Aty vendoset e është gjithë pjesa e kësaj. Këtu janë gjithë instalimet. He? Gjitha instalimet këtu janë. bre. Paket, paket, po. Aty, Doktor aty vendoset Me grafiato e keni, të punume keni, sistem chiller e keni. Ju përshëndes, faleminderit shumë çuna. Ciao të gjithëve.